Të gjithë e kërkojnë dhe duan trupin me ngjyrën perfekte të verës, por rrezet e diellit, aq të domosdoshme, mund të sjellin edhe rreziqe për shëndetin. Denada Sherja, kirurge estetike, thotë se rrezet e diellit mund të shkaktojnë dëmtime serioze në lëkurë, duke përfshirë djegjet, plakjen e parakoshme dhe rritjen e rrezikut për kancerin e lëkurës. Në Shqipëri nuk janë të informuar për llojet e rrezeve që ne marrim, duke qenë se rrezet janë gjatë të vërta. Ngroti që aktualisht ndodhet në Shqipëri është goxha problematik, por problematika kryesore është janë rrezet, kështu që lentigo solar dhe një llak kafe. Ajo vënë dukje se është e rëndësishme që të shmangim ekspozimin e nishaneve, pasi mund të rrezikohen nga tumoret. Nga problematikat kryesore janë dhe tumoret që vijnë në bazë të nishaneve që ndodhin të ekspozuara qoftë në fytyrë, por edhe në trup, por parandalohen me anë të SPF-s, kremit mbrojtës, qoftë për rrezet e violet, ultraviolet A, por edhe ashtu B. Kremrat mbrojtës dhe disa rituale të thjeshta janë masat më të zakonshme që duhet që të merrni në ditët e nxehta. Normalisht kirurgjia estetike ka avantuar shumë, një nga trajtimet minimaliste që ne aplikojmë janë peeling të thjeshëm, janë gjithashtu edhe veror, por normalisht që e parë që ne themi është përdorimi i SPF-s ose ndryshe përdorimi i kremit të diellit. Ne në Shqipëri nuk jemi të adaptuar shumë, edhe pse 5 vjeçarin e fundit pacientët janë gjithashtu të adaptuar me këtë pjesë, por më pas janë trajtimet estetike, lazerat me CO2 dhe trajtime siç ne mund të mirë mbajmë me pjesën e pastrimeve të një trajtimi që bëhen kronikisht çdo një muaj, por gjithashtu dhe trajtime pastaj mikrokirurgji invazive. Por pavarësisht sezonit të verës, doktoresha thotë se të gjitha grupmoshat duhet të kenë parasysh mbrojtjen nga dielli si një prioritet për shëndetin, pasi vetëm kështu mund të reduktojmë rrezikun.